Do dështoj apo do ketë kompromis kjo tryezë sipas teje? Unë jam kundër atyre që thonë që kjo tryezë ishte një ose akoma ka shpresë për progres. Për mua ishte një regres, në kuptimin që ishte një regres, sepse ishte një dhuratë që ju bë Edi Ramës dhe regjimit Edi Ramës për të pasur një imazh më të mirë në botë. Kjo tryezë ishte në favor të Edi Ramës, sepse u krijua në momentin që Edi Ramës i duhej për konferencën e donatorëve, ku ti nuk mund të merrje para duke pasur një krizë të thellë politike, dhe ju desh Edi Ramës për mos hedhur balt mbi fytyrën e tij dhe mos ngelej distancoj komplet nga Maqedonia, po të merrte atë hapjen e turpshme të negociatave. Do me thënë, tryeza në thelb ishte thjesht një fasadë, që i duhej Ramës për një moment caktuar. Sepse unë nuk besoj... Po tryezën e tjerë ndërkombëtarët, jo Ramat, mos harrojmë. Po unë jam nga ata, pastaj këtë e diskutojmë, që nuk kam një dilemë që pjesa më e madhe ndërkombëtarëve sot mbështesin Edi Ramën që ta forcojë regjimin e tij. Dhe, çfarë po them? Pse është një regres dhe pse asgjë nuk mund të arrihet me një tryezë. Një vitet sa më parë, opozita dogji mandatet. Në qershor nuk hyri dhe në zgjedhje. Pra, e konsideroi situatën politike në vend aq të polarizuar dhe aq të dominuar nga kreu i regjimit, sa nuk mund të rrijej në parlament dhe nuk mund të merrej pjesë në zgjedhje. Nga momentin që opozita dogji mandatet dhe nuk hyri në zgjedhje, Edi Rama ka dhënë një shenjë përmirësimi, apo ka dhënë shenjë thellimi të diktaturës. Në çë kuptim, si organizoi 30 qershorin kur ishte i vetëm? Një palaçollëk. Si vazhdoi me koncesionet dhe PPP-t? Nuk u korrigjua. E thelloi vjedhjen dhe më tej. Si u soll me reformën në drejtësi këtë vit, kapi çdo gjë që mund të kapte derisa arritëm ke ato palaçollëqet e Dvoranit. Çfarë bëri me teatrin? Shkeli çdo ligj, çdo normë, dhe të mendosh që kur para një viti le parlamentin dhe nuk hyre në zgjedhje me atë Edi Ramë që dje që shumë më i mirë se sa është sot, me një tryezë ti do bësh një Edi Ramë më të mirë dhe do e privosh nga dëshira e ti e pandalshme për të vjedhur zgjedhjet e radhës, kjo më duket pastaj të bësh idiotin e dobishëm të sistemit. Pra të mendosh që me një tryezë me disa kleçka ti do ndalosh oligarkët që financojnë Edi Ramën, kriminalët që mbështesin Edi Ramën, të hynë gjitha në forcë në zgjedhjet e ardhshme, është thjesht pasaj t'i hedhim hi syve njerëzve. Prandaj, ne sot mund diskutojmë qa u arrit dhe qa su arrit në tryezë. Po sikur objektivat maksimale të opozitës të arrishin në këtë tryezë, prap do kishim arritur një 5 me hiç. Se ndërkohë, regjimi është bërë shumë më jegër, shumë më despotik, shumë më hajdutësor, shumë arrogant. Dhe të mendosh që kjo biseda këtu do na ndryshojë të gjitha, është si ajo fabula ati demit që nxjerrin copë të kuqe dhe turret ai prap, por në fund rezultati dihet, zgjedhjet do i vjedhi prap ai personi i caktuar.